Tak, tak, tak. Po shënder. Curri me fener, ditë e madhe, ditë e zollit, po pak e vron, po shi nuk ka. Po hajvarit, ku ato shijes, ka specat, do të specat. Specës, jarranës, o papaganës, do të speci. Të enisit. Pezat e enisit Prishtinës. 1.3 kush e me arkën, por pronari i arkës, çfarë fat do Katër copa, një euro, llastiki fare. Katër, një euro, llastiki gratis. Për flok. Jesi përpara, në pëllësh në para. Kumpirës, patosus, currës, papaganës. Kepus, sallata mallata me këmbët e gjata, është e bukur si Ilvan e gjatas. Bananos, Osman Fezus. Ku tjetër pa tjetër, të Osmani vjetër. Kaseta, domatja, 2 euro arka, 8 kila bosht, vetëm me 2 euro bosht pronari i arkës me 8 kila 2 euro. Mos harroni, kaseta për të dullës, Berkanus, o mamushës, që është që që. 5 euro, 5 kila mrejzha, 4,99 mrejzha falë, mrejzhën të zënë komerc, mos harroni, hajvari. 5 euro kila hajvari, që. Dhe kapaki, falës, ku tjetër pa tjetër, në boksin një vjetër. 5 euro, bosh pronari i kapakit, në 5 euro, bosh fatlumtë. Toshia, 5 euro, 5 kila. Kastaveca ose trongoj, 5 kila, vetëm për 5 euro. 5 kila, 5 euro falë. Një euro për 10 metra kasaicit. Kasaicës, apetisus, krushës, urimës, halitus. Edhe kujtimus. Me kajmak, pa kajmak, speca për burra, për gra, edhe hecin për para, edhe herë. Tre gjys, 4 kila rrush, vetëm për tre gjys bosh punar. Rrush i pataqanës, pataqanës i aranës o bashkimus. Lulakna, vetëm 50 cent. Vetëm me 50 cent bosh pronar, ose 50 ropi, ose 50 cent. Kilja e lulakës. Lulakës Rahovecës, Silani, Rahoveciani. Amanta, pa djeks. Speca për burra, speca për gra, speca kollor. Ku tjetër pa tjetër? Te profesori i vjetër. Djalë i po pak i boj. Respekt. Respekt për profesorin. Njerë spanaki, spanaki po, po pyetën kush e po. Aja që e ka bëhet be, me gruaja, s'ka gjë më, vetë në fëmijëve. Lakras, krushos, e krejtës. Ditë e madhe, ditë e zotit, po ditë e meshtërive, s'po mujmë fal mëkat, curri, lajmërohet nga vendi ngjarjes, ditë e bukur, pak e vron, po pa shi. Ecim para, në përllëqe në para. Curri diaspora, jeton me zemër. Curri me zemër, diaspora shqiptar ka jeni curri me zemër. I love you shqiptar. Qys.